Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vendos një qep në qërape tuaja dhe do mbetë një pa fjalë, japë se, në fakt një qep mund të jetë shumë efektive në luftimin e të gjitha lojeve të sëmundjeve të përdiqme. Kushtë do të kishtë imaginuar do njëherë për një qep mund të bënda e shumë për shëndetin ton. Shkenca mjekësore ka vërtetuar se kam bi 7 minerva në këmp që janë në kontakt me të gjithë trupin. Kjo është të arsyeja pëse duke vën një qep në, në qërape, mund të bëni mrekuli për shëndetin tuaj. Pas ti ta keni vën qepën në qarqafët tuaj, do të pastroni tërë trupin tuaj ajo do të thidh bakterë dhe mikrobet nga trupi juaj. Dhe për shkak se lëkura në komp është shumë me hol, bakterë dhe kimikatet e mira absorbohen më shpejt në gjakun tuaj. Në këtë mënyrë, që e pa pastron edhe gjakun tuaj, dhe gjithë kjo ndërsa ju flini. Me sa duket, duke vën një qep, por që rapeve, se të të shkoni në shtratë, mu të ndimoj të ish qafe ftohjen. Qepa do të ndimoj të ndini më mirë në sajtë të përfitimeve të saj mrekulli bërës dhe shëruese. Qepët janë të njohra për të thithur aromat dhe për të përmirësuar cilësin e ajrit. është të rëndësishme të përdor një qep organike që nuk janë trajtuar me kimikate. Doktor Lauren, konfirmon funksionin mjekësor të qepëve. Thuet se përbërja gjithashtu, dimon kundër ftojeve, infekcioneve të fshikëzës, veshëve dhe dhimbje së dhëmbëve. Sidomos në kin, përdërimi i qepëve në mjekësi ka qënë shumë populor për një kohë të gjatë. është pa dyshim një vlerë, prini një qepë në gjysma dhe vërë një atë në qërape në thembra, para se të shkoni në shtratë. Pse duhet të vendos një qep në këmbë tuaja pare se të flini? Ju mund të keni dëgjuar se njërzit, po presin qep për të vë në këmbë për para shtratit dhe për shkak të kuriositetit ju pëysni se qëfar dhe të ndohte. Këmbë dhe qepët Qepët janë perime që i përkastin familjes aljume, që janë të pastra me sulfur organik dhe kretë Nga të gjithë antioksidantët, sulfuri konsiderohet si më i miri, sepse riciklon antioksidant të tjerë që trupi hargjon. Kjo rezulton në prodhimin e glutationit. Nga nga tjetër, kërcentin, është një antioksidant tjetër që nëzitë sistemin imunologik. Kur kombinojnë këta të dy, mund të ndimojnë në parandalimin e helmi të veshkave zvogëlimin e reziku të prostatës dhe kancerit e gjirit. Me gjithse qepët, kanë shumë beneficione shëndetsore dhe së këmbët vepronjë si lidhe direkte me organet tuaja të trupit, thuët se mund të pastroni trupin tuaj, me ndimën e këtyre dy kombinimeve. Metoda është duke prerë në feta të holla, qepën dhe duke vendosën në qërape, për dhe i flini gjumë. Gjithashtu, mund të përdorni edhe hudhër, që konsiderojë të ketë efektet e njëjtë asit të qepës. thjesht prej një qepën dhe ndani në feta të holla. Mund të përdorni qep të kuqe ose të bardë dhe pas të përfundoni procedurën, ju mund të vendosni në qërape në fund të thembrave tuaj. është shumë odeste dhe pa dyshim, mund të flini rehat, me gjithë se keni qep në kombët tuaja. Edhe në qoftë të përdor një qep apo hudhër, këto të dy përdoren për të pastruar lukurën, sepse ka naftësin të shdukin bakterje dhe mikrobet. Për më tepër, qepët përmbajnë acid fosforik, gjë që mund të depërtojnë në gjakun tuaj dhe të pastrojnë atë. Si rezultati kësaj, gjaku juaj pastrojtë dhe ju mund të fitoni imunitet nga gripi dhe influenza të ndryshme. Mund të ngjajë si befasi se një nga përparësit e bërjes të kësaj teknike është të largoni erën e keqe nga këmbët tuaja. Qepët në mënyrë naturale janë me erë, por aktualisht këta mund të ndimojnë të pastroni këmbët duke larguar kundërbimin apo erën e keqe të tyre. Kjo realisht është e mundur sepse kjo lloj perime mund të largojë toksinat nga trupi, duke ju dhënë këmbë të pastra dhe të dezinfektuara. Refleksologët e këmbëve besojnë se këmbët kanë mbarime nervore, për afërsisht 7000 dhe që quhen meridianë. Këto janë qarqe elektrike potenciale që mund të stimulohen për të dhënë beneficione shëndetësore duke vendosur qep të prerat në qërapet tuaja gjatë natës. Pse duhet të vishni qërapet të ngrota natën? Qërapet me ndohës dhe am përdorës të pari gjatë e pokës të qytetërimeve antike nga Egjiptasit, Greke dhe Romakët, ndërsa qëllimi limi tyre kryesor është të mbajnë kombëtuaja të, të ngrota dhe t'i bëjnë këpucët të ndjenë më të rehatshme. Fjetja me qërapet në të vërtetë mund të përmirësoj mirëqenien tuaj fizike dhe mendore. Çorapet ju ndihmojnë të flini më shpejt. Besoni ose jo, studimet kanë treguar që të vishni çorape gjatë natës do t'ju ndihmojnë të bini më shpejt në gjumë. Kjo është për faktin se veshja çorapeve ju ngroq këmbët. Kur këmbët tuaja janë të ngrohta, ajo dërgon një mesazh në trurin tuaj për të ullur temperaturën e trupi tuaj, e cila nga ana tjetër, sinjalizon trupin tuaj që është koha për të shkuar në shtrat. Qërapet e ngrota mund t'ju mbajnë më të shëndechëm, për shkak se gjumi me qërape, ullë temperaturën e trupit, dhe ndimon që gjaku juaj të qarkulloj më mirë, ju keni një shansë më të lartë për të fjetur më mirë dhe më të shëndoshë më shumë gjumë barazohet me një shëndet më të mirë, lumë të ri dhe energji që do t'ju forcoj gjatë ditës tuaj. Qërapet mund t'ju ndimoj në zbutjen e këmbëve të thata. Nëse keni këmbë të thata ose thembra të plastaritura, veshja qërapeve mund t'ju ndimoj t'imbani të buta. Aplikoni vajnë e trupit ose losion hidratues në këmbët për para se të shkoni në shtrat dhe lejoni që qërapet, pse duhet të flini me qërapet që donat. Qërapet ju ndimon që të flini sa më mirë. A të ngrohin këmpë dhe enet e gjakut në shputa, do të zjerojnë dhe kështru truri do të marë sinjalin që është koha e gjumit. Gjithashtu kur trupi ngrojt, organizmi do të provoj që të freskojt në temperatur të këndshme, gjë që sërish si shpërblim do të ndimoj që të flini më shpejt. Pengon djersitjen. Qorapit në këm gjatë gjumit dimoj në regullimin e temperaturës trupore dhe isa trupi aplikon procesin e ftohjes. Ky tipi kontrojtë të temperaturës të trupit mund të jeti do bishëm në pengimin e shpaches së djersitjes të tepërt e cila mund të shkaktoj që regullimin e gjumit. Dimonte kësë mundja e rinovit. Së mundje e rinovit është gjëndje e rral, e cila stulmon që lizat e gjakut të individëve, dhe shkakton reakcion të tepërt, daj temperaturave të ftota, të cilat në rastet të rënda mund të shkaktoj plak apo nekrozda. Fjetja me qërape dimon në regullimin e temperaturës të trupit dhe pengon gjëndin e këtil. Zbut problemin e lëkurës të thatë, personave të cilët balafacon me lëkurën e thatë Po sa qërish në muajt e dimit, kur temperaturat janë të ulta, u bërnë edhe shputat të thata, por dhe u pëlcasin. Gjëndja e tilë mund të shkaktoj dhimbje, por nuk duken as të estetikisht bukur. Përdorimi i kremi të përstachmë në këmpë para gjumit dhe mbathje e qërapeve të pastra prej pambuku. Dimon që të shmanget zimi me shputat të dhimshme dhe të thata. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qëtë ditë, kliko subscribe, juftërmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato. Faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.